Të nderuar miq, të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë përditshëm mesazhi Ungjillit të ditës. Jemi në datën 6 nëntor dhe kisha në ortodokse në afron lexojmë nga Ungjilli sipas Lukajt kapitulli 9 vargu 1 deri në vargun 6. Ne do përqendrohemi vetëm në dy vargje, në vargun e parë dhe vargun e dytë për sot, ku na thuhet: "Dhe Isui i thiri pranë të 12 nxënësit e tij u dha fuqi e pushtet mbi gjithë djajt dhe të shëronin sëmundje. Dhe dërgoi që të predikonin mbretërinë e Perëndisë e të shëronin të sëmundje." Zoti Jezu Krist, si biri Perëndisë dhe biri njeriut, kishte fuqi, autoritet për të shëruar sëmundje dhe larguar demon. Këtë fuqi dhe autoritet i dha nxënësve të tij, dishepujve të tij, të cilët i quajti apostuj, të dërguar. Dhe përveç saj, ai i urdhëroi ata të përhapnin lajmin e mirë të mbretërisë së Perëndisë, që kjo mbretëri e Perëndisë kishte ardhur tashmë tek populli i Izraelit, nëpërmjet Krishtit dhe pastaj do të kalonte në gjithë botën. Zoti Jezu Krisht, në qoftë se do ta kishte kufizuar misionin e tij vetëm duke folur për mbretërinë e Perëndisë, mand predikimit, atëherë njerëzit do mendonin se mbretëria e Perëndisë është vetëm diçka frymore, shpirtërore, nuk ka lidhje me gjërat materialiste, ose edhe me trupin njerëzor. Dhe kundërta, në qoftë se ai do kishte bërë vetëm shërim me mrekullitë do largonte demon, përse njerëzit do kishin menduar se mbretëria e Perëndisë është thjesht për gjëra materiale, thjesht për gjërat e kësaj bote dhe jo frymore. Prandaj dhe apostullt u dërguan të përhapnin mbretërinë e Perëndisë, të predikonin lajmin e mirë, por ta shoqëronin këtë predikim dhe me shenja mrekulli, pra të shëronin sëmurë dhe largonin demon. Sepse në qoftë se do të jepet prioritet vetëm anë shpirtërore dhe jo trupore, dhe e kundërta trupore dhe jo shpirtërore, nuk ishte i plot mesazhi i lajmit të mirë dhe nuk përmbushej misioni që Ati Perëndi kishte caktuar Krishtit, dhe Krishti ja caktoi këtë apostujve. Dhe apostujt kishte katolike, apostolike, ortodokse deri më sot. Prandaj të dashur më Krishtin, edhe sot kisha jon katolike, apostolike, ortodokse ka këtë mision të caktuar nga Krishti që të predikoj lajmin e mirë me anë të predikimit, por të shëroj sëmundjet dhe të largoj demon. Ky mision i kishës realizohet nëpërmjet të përfaqësuesve të saj, të dërguarve të saj, që janë klerikët, episkopët, prefektërinë, diakonët, por edhe laikët, teologët, katekistët dhe gjithë besimtarët vullnetë mirë që janë pjesë e trupit të Krishtit dhe dërgohen në botë për përhapur lajmin e mirë, për të shëruar sëmundje dhe për të larguar demon. Prandaj asnjëherë ne nuk do t'ju shmangemi problemeve që dalin në botë, siç janë sëmundjet ose dhe ndikimit demoniak. Kisha duhet ta përballoj këtë dhe nuk më thotë që kjo nuk është misioni i kishës, por kundrazi është një urdhër që Zoti i dha apostujve dhe apostujt ja lanë këtë urdhër kishës, pra kisha përballon sëmundje, duke i shëruar ato me fuqinë e Krishtit, duke larguar ndikimin demoniak të njerëzit, por kisha nuk mund tjetë thjesht vetëm një spital që shëron sëmundje, por kisha është edhe goja e Krishtit, pra përhap mbretërinë e Perëndisë me anë të predikimit. Pra, nëpërmjet fjalës, shërimit dhe largimit të demonëve, siç thashë, përmbushet misioni i shpëtimit që Ati Perëndi ja caktoi birit i Zotit tonë Jezu Krisht, Zoti Jezu Krisht apostujve dhe apostujt kishës apostolike, siç është dhe kisha jonë ortodokse. Mendoj që këtu pra ta mbyllim këtë takimin tonë përditshëm, për të takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë, miropafshim.